dark, and I'm right on the middle mark, and just in the tear of everything that rides below the surface. Pasha të video të me thëmë drejten më... u preka, u... më cenova gjitha dhe mërë edhe I natë që ishim... jemi kaq të pa informuar. U habita, mërë edhe I natë që pëse jemi ne kaq larkë kësaj këti fakti, 17,000 fëmijë me aftësi të kufizuar, shumë të në 70,000 fëmijë, nëse e thua në digjën një 70,000. 70,000 fëmijë janë një qytet me sot në Shqipëri. Më gjënë të shë një qytet, gjë e cilë në ngrinë në gjesë, njëri shkon në shkollë, njëri shkon në punë, njëri I për makinë, njëri hapë lokalin, janë gjithë me aftësi të kufizuar. Të marrë me kërë me ndonë, për një vend vogër që Shqipëri, asë për... Për shdo le vëndi, për Shqipërin tonë, 7,000 fëmijë. Dhe, sincerisht, ajo që më vjen mua më tepër keq edhe që duhet të kërkon mbështetje janë prindrit apo familjarët e këtyre fëmijëve. Se mirë zëmë që këta fëmijë me atë shansë, me atë fatë, ashtu lindën, ashtu atë... fatë keq patën, po ata që duhet të rinë që gjithë titës, që gjithë jetës, në basë këtyre të kudesen për këta fëmi, pas një loj përkraje, pas një loj, se nuk është puna që ti do përkrash e ta vetë me një janë financiare, po dhe thjesht pjesmara jo, dhe thjesht të digjosh, të shkosh, të takosh, të flasësh për këtë temë, edhe kjo është një gjithë aktive, eh?